Policia e shtetit ka planifikuar në veçanti një sër detyrash lidhur me këtë vit shkollor, së pari në parandalimin e çdo lloj veprimtarie kriminale që mund të zhvillohet në afërsi të shkollave apo edhe gjatë hyrjes në të, duke evituar hyrjen e personave që s'kan lidhje me shkollat nëndëvjeçare apo me ato të mesme. Masa të rëndësishme janë marrë në drejtim të rregullimit të trafikut rrugor. Në këtë këndvështrim, policia rrugore që në mëngjes ka marrë masat për të evituar ndalimet e automjeteve në afërsi të shkollave, duke bashkëpunuar edhe me institucionet e tjera, si me policinë bashkiake apo të tjerë, në drejtim të parandalimit të aksidenteve rrugore pranë shkollave. Një eveniment i rëndësishëm që këtë vit implementohet për herë të parë në Shqipëri është zbatimi i vendimit të qeverisë numër 600 lidhur me oficerët e sigurisë të shkolla. Të gjithë e dimë që në bazë të këtij vendimi, në 150 shkollat e mesme të vendit tonë do të kryej një detyrë të rëndësishme dhe oficeri i sigurisë të shkolla.